Shpresoj shumë që Egli të rimarrë veten dhe shpresoj shumë të heqë dorë nga disa deklarata të tipit sikur takon njerëz nëpër korridoret të Top Channel-it dhe e cilësojnë atë si diva, duke i kërkuar ndihmë për deklaratat e thëna, që janë deklarata të vërteta. Asnjë nuk ka takuar nëpër korridoret e Top Channel-it. Flas këtu për deklaratën që më është ë uh, ka aluduar se unë kam sikur më ka takuar më, unë jam personi që realisht ka deklaruar pjesën e të asaj që flitej, po, ky prapë është gabimi i Eglit, sepse Egli, Eglit, familjarëve të Eglit, aso kohë i është dhënë mundësia për të sqaruar dy nga thashethemet më të shëmtuara që qarkullonin aso kohe në në rrjet. Njëra që ishte tentativa për vetëvrasje dhe tjetra që ishte shkaku i abortit. Ajo çka unë kam deklaruar ka qenë shumë e qartë. Uh, flitet zërat e ligj flasin për një abort ose një tentativë për vetëvrasje. Më bën shumë përshtypje që asaj t'i është dukur më më e rëndë pjesa e abortit, pjesa e vetëvrasjes. Gjithsesi, punë e saj, ka qenë një dorezë e hedhur uh, personave që merreshin me rrjetet sociale të Eglit, pasi aso kohe ka qenë pjesa që unë kam pasur një bllok nga nga faqja e saj për shkak të këshillave që uh, herë pas here jam munduar t'i jap pa të keq Eglit, uh, faqes njerëzve që menaxhonin figurën e saj. Uh, përgjigja ka qenë ka qenë refuzuese, ka qenë arrogante, siç siç e kam deklaruar edhe këtu atëherë. Nuk është e vërtetë që unë e kam takuar Eglin nëpër korridoret e Top Channel-it, që ja kam mohuar këtë lajm, nuk e kam mohuar ndonjëherë këtë lajm, ja kam dhënë mundësinë familjarëve për ta mohuar këtë lajm. Dy lajme shumë të shëmtuara që kanë qarkulluar aso kohe. Nuk i kam thënë Eglit aspak që ti je një diva, diva është mamaja ime, e, ve, e vetmja grua që unë njoh diva nuk njoh ndonjë diva tjetër në jetën time apo të cilësoj për më tepër Egli Takon diva që Nuk e di se përse duhet të quhet diva. Elton, ajo tha që personi që ka bërë këto deklarata, pra ti ka qenë i detyruar për të bërë këto deklarata. Jo, jo, absolutisht. Unë kam dëgjuar dy deklarata të shëmtuara. Dhe unë kam marrë përsipër t'ia hedh në treg, t'ia servir, për t'i mohuar dhe për të thënë arsyen e vërtetë pse ka dalë Egli nga shtëpia. Që pra ishte një farë ndihme që ti doje t'i bëje asaj. Urdhëro? Pra ishte një farë ndihme që ti doje jo, t'i bëje asaj. Nuk ishte ndihmë, unë kisha arritur në një pikë që doja të vërtetoja disa gjëra. Kishin e, e qarkullonin tre versione zyrtare. Një version zyrtar ishte rëndimi i rëndë psikologjik, ë sëmundja sëmundja, le të themi viroza shumë e rëndë që kishte rënë, duke u bashkuar bashkë me gjendjen e rënduar psikologjike që ajo kishte nga ky raporti shumë i famshëm me Gjestin. Ë tjetra ishte tentativa për vetëvrasje, duke marrë fshehurazi nga dhoma e rrëfimit, prapë ishte prapë një një nga lajmet që qarkullonte, ku thuhej që kishte marrë ilaçet për të për t'i pirë të tëra me tentativën për të kryer një vetëvrasje dhe tjetra që ishte akoma dhe më e pabesueshme që ishte pjesa e shtatzanisë, daljes dhe të bërjes së një aborti. Janë lajmi i parë që ka qenë lajmi zyrtar, të paktën me atë që unë di, dhe dy të tjerat ishin thashethemet që qarkullonin nëpër korridore gazetarësh dhe faktikisht Për herë të parë po e deklaroj. Këto kanë qenë lajme të ardhura nga gazetarë, nga Prishtina. Dhe unë nuk kam qenë i detyruar, unë kam qenë i kontaktuar nga këto gazetarë. Ku fliteshe shumë qartë dhe thuheshe, qarkullojnë fjalë në mediumet kosovare, që Egli Tako është shtatzënë dhe ka dalë për të abortuar. Domethënë, ishin ca lajme që nuk kishin dalë nga Top Channel. Lajme që kishin ardhur nga përtej kufirit tonë dhe që kërkonin një përgjigje, mua m'u dukën lajme shumë të shëmtuara dhe prandaj i kam deklaruar atëherë për të dhënë mundësinë e përgënjeshtrimit që s'ndodhi kurrë në fakt, po ndodhi vetëm një kapje e imja në në finalen e Big Brother që pse i ke deklaruar dhe aty kam thënë që këto janë lajme që unë kam servirur që ju t'i përgënjeshtroni, po jo Egli, familjarët e saj. Eltona, e çuditshme ishte në fakt edhe pjesa që Egli sqaroi se pse nuk, po themi, kishte hequr follow nga Instagrami motrës së Gjestit. Dhe në bisedën që kishte në fakt kur u pyet nga moderatori Ledion Liço, Ajo tha që unë, me sa di unë, as ata nuk kanë një problem me mua dhe po themi i hodhi dorashkën Gjestit për të thënë diçka, i cili në fakt nuk tha asgjë. Kjo është shprehja bir Selmani nënës këtë çaj më parë. Tani fshati që duket s'do kallavuz. Tash i dihet më. E ke hequr nga follow sepse nuk të ka bërë follow back, nuk ka pasur dëshirë të të ketë follow back, sepse nuk ke qenë personi që ata kanë menduar që mund të shikojnë në krah të djalit, vllait apo të afërmit të tyre. E njëjta gjë ka qenë dhe sjellja e prindërve të, unë kam qenë në skenë, në skenë realisht momentin kur Egli ka vajtur dhe ka takuar prindërit dhe kam parë me sytë e mi kam qenë vetëm 2 metra larg uh, skenës. Ajo skena duket shumë e madhe në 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 ekran, po nuk është aq e madhe, maksimumi është diku ke 10 metra dhe ti mund të jesh shumë afër kudo që të jesh. Kam qenë shumë afër pjesës uh, kur Egli ka qenë duke takuar familjarët e Gjestit, që aty e kam vënë re, s'e kam shprehur kurrë këtë gjë, sepse kam parë një lloj indiferentizmi total. Madje më shumë është gëzuar Egli kur ka fituar Gjesti se sa janë gëzuar familjarët e që s'ishin fare njëherë në studio. Kanë ardhur pak pak më vonë, se ishin tek pjesa jashtë. Ë uh, e kam deklaruar edhe atë pjesën tjetër që s'e kam kuptuar kurrë këtë gëzimin kaq të madh të fitimit të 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 një uh, reality show të një njeriu që ty realisht të ka dhunuar psikologjikisht, dreqi ta haj, pranohet po apo jo, e vërteta kjo është. Dhe aty kam vërtetuar që sindroma e Stokholmit po, ekzistoka realisht. Nuk isha parë kurrë një njeri që të festonte aq shumë për dhunuesin e saj psikologjik. E bukur apo jo, e shëmtuar apo jo. Kjo është e, e vërteta dhe kam përshtypjen që jemi në një pikë që dreqi ta haj, më mirë ta pranojmë se sa të vazhdojmë të themi dhe të shesim veten për një njeri që shiko se unë kështu di të dashuroj. Jo, nuk e besoj këtë gjë, nuk e besoj që një vajzë me atë intelekt të di të dashuroj. Ashtu, nuk e besoj që një vajzë me atë formim, me atë karakter të di të dashuroj ashtu. Më vjen shumë keq që uh, Egli nuk e gjen forcën për t'u rikthyer ajo Egli që ka qenë ditët e para kur ajo ka hyrë, kur mua realisht më ka pëlqyer dhe e kam parë në dyshen e fundit midis Eglit edhe Rozanës. Më vjen shumë keq që ajo vazhdon të pranojë të shitet si uh, e dashura e një njeriu që nuk ka për të qenë kurrë. Elton ta nis pak po themi nga raporti që përmendët dhe ju Egli Gjesti. Egli i pyetur nga moderatori Ledion Liço tha që unë kam takuar Gjestin jashtë kemi folur, por a pat ndonjë moment po themi një lloj po ftohtësie mes kësaj që thoshte Egli dhe asaj që tha që e kam takuar jemi po themi jemi njohur jashtë më shumë. Re, realiteti është krejt tjetër. Të gjithë e dinë realitetin që është ndryshe pas daljes së Big Brotherit. Uh, është një gjë që ja bën mu tashmë, nuk kam nevojë për për asnjë koment, çdo gjë ka qenë lojë, ne kemi komentuar historikisht lojtarin. Nuk e kemi komentuar kurrë njeriun dhe për këtë dua ta cek patjetër. Për mua Egli, Gjesti, si vajzë, si djalë, domethënë janë dy njerëz që mund të jenë njerëz shumë të mirë, ja se ne nuk i njohim, por në kuadër të lojës janë dy njerëz që kanë çeduar për mendimin tim në raport me njëri tjetrin. Më vjen keq që uh, ka ndodhur ajo që ka ndodhur, më vjen keq që uh, vazhdon edhe kërkohet të bëhet një normalizim i një marrëdhënie që nuk ka qenë normale. Uh, nuk ka pse më Egli të fshihet pas gishtit të thotë, nuk ka asnjë lloj marrëdhënie, është më është më është më e drejtë për atë se sa të vazhdojë të aludojë me këtë pjesën e kësaj. Që po ka një marrëdhënie, po juve nuk e shikoni. Uh, të gjithë ishim pjesë e post uh, Big Brotherit në fest, ku unë e kam deklaruar dhe në top, uh, kishte një atmosferë aspak miqësore midis të gjithë konkurrentëve, pa llogaritur dhe pjesën Egli Gjesti, që mbase ajo ka qenë dita e vetme dhe e fundit që ata janë parë bashkë, duke u larguar nga nga festa, duke vajtur pastaj në një lokal tjetër për të festuar, më pas jo, nuk nuk kanë qenë. Ë uh, sado që Mbase të tjerët nuk e dinë, të paktën ne që jemi pjesë e topit e dimë që jo, nuk kanë qenë bashkë. Ë, uh, sepse po të kishin qenë Do e kishim marrë vesh dhe ne. Uh, Egli nuk ka qenë as në koncertin që është bërë në Escape. Përpara... Ajo duke, ajo duke, po themi, e besueshme ajo që tha që s'kam qenë për shkak të angazhimeve të mia. Cilat janë angazhimet? Meqë po më pyet, po të përgjigjem me një pyetje, cilat janë angazhimet, se realisht uh, është shumë shpejt për të folur për për ang për angazhime. S'ka pasur angazhime, të paktën për momentin tashti, edhe ata që kanë qenë në punë për momentin akoma s'e kanë uh, detyrën që ka qenë, flas këtu dhe për Geta Gixharin që ka lënë një punë ka hyrë në Big Brother, akoma nuk e ka filluar punën e, e saj. Flasim për Valbonin që është po e njëjta gjë, flasim për Rozin që është po e njëjta gjë, flasim për Laertin që është po e njëjta gjë. Që mos të fshihemi pas gishtit duke bërë këtë gjë.